Nossa, que bom vídeo. Acho uma aldeia, mano. Coxa. Nossa, muito. Olha. Tem uma pequena coisa. Só olhou. Estou. Fazer cuyang tá? Pra mim, mute. Só de quanto me mute, depois me ajuda, mano. Ah, tchau. Eu já tô. Look at him, this is going to be a day here. What? Oh, don't you know, okay? Yeah, you know. Oh, it's a dash, no, can I do this? It's a boss to me, see? The Mahon. Kryet loja, ama kena një loj tjetër me dole të orë tjetër, si shtanin më bom shtu, më kret një shtu pam o të bozem s'kam sh a dhe që që një në shpet. I'm going to go to the hospital.